Dhoma e përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara e ka miratuar me shumicë dërmuese të votave një ligje që konfirmon mbështetjen e Kongresit për NATO-n. Votimi u bë pas shqetësimeve në rritje lidhur me angazhimin e presidentit Donald Trump në Aleancën 29 antarëshe. Ligji që u miratua me 357 vota për dhe 22 kundër, pohon se është politike Shteteve të Bashkuara të Amerikës të mbetet pjesë e aleancës, ndërka që ndalon përdorimin e fondeve për t'u tërhequr nga Aleanca Veri Atlantike. Përveç konfirmimit të kontrollit të Kongresit mbi parat, ligji rikonfirmon mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj NATO-s dhe klauzolën e saj të mbrojtjes së ndërsjellë. Ligji shpreh gjithashtu mbështetje për Malin e Zi si antar më të ri të NATO-s për financimin e fuqishëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për iniciativën evropiane të ndalimit, si dhe afirmon qëllimin që secili antar i aleancës të shpenzojë së paku 2% të prodhimit të brendshëm bruto në mbrojtje deri në vitin 2024. Vetëm disa orë para votimit, ndihmës sekretari i shtetit për çështje europiane dhe euroaziatike Wes Mitchell, diplomati i lartë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Evropë dhe një përkrahës i hapur i NATO-s, paraqiti dorëheqjen e tij në një periudhë të lidhjeve të tensionuara në marrëdhëniet transatlantike.